Nga takimi u arritën në disa nga kërkesat tona, të cilat kishin të bënin pikërisht me krizën e teatrit shqiptar. Njëra për tyre është ajo që ka të bëjë me 90%, që është një vendim i cili ishte, domethënë, pezulluar përkohësisht dhe që do të fillojë të rifunksionojë. Do të merren ato të ardhurat nga që lindin nga 90% deri në krijimin e ligjit të ri. Njëkohësisht ishte hedhur ideja nga sindikatat dhe nga shoqata që të krijohet një teatr për të rinjtë, domethënë një teatr alternativ, lëvizor. Edhe për këtë kryeministri ra dakord, megjithëse tha do ta bisedojmë me ministrin e kulturës. Ishte kërkuar gjithashtu dhe dhënia e pensioneve speciale për artistat, personalitetet të artit dhe posaçërisht të teatrit, edhe për këtë ora dakord, edhe për shumë pika të tjera, të cilat domethënë ishin me rëndësi. Ju keni parë që një listë me 13 kërkesat, janë zgjidhur një pjesë e tyre ose është janë vënë zgjidhje një pjesë e tyre. Cilat vjen veprimi që do të vazhdoni të ndërmerrni në ditët në vazhdim? Që edhe këto kërkesa plotësojnë më fjalë. Ne mendojmë, domethënë si kryesi shoqatave dhe si kryesi e sindikatave, që të mbledhim edhe një herë përfaqësinë e sindikatave dhe kjo përfaqësi të jetë zgjeruar aty. Do t'i njohim me rezultatet e bisedës me kryeministrin dhe pastaj prej aty do të dalin domethënë dhe konkluzionet ose si thua perspektiva e punës së ardhshme. Ç'a do të bëhet? A do të pranojnë këto kërkesa apo do të kërkojnë të tjera apo do të riformulojnë kërkesa të tjera? Me një fjalë, brenda ditës së njëjtë ne kemi menduar ditën e njëjtë në orën 11 do të bëhet ky takim ku do të decizohet përfundimisht çfarë do të bëhet në të ardhmen.